shkakton probleme pastaj. Pse shkakton probleme? Sepse në rrethana të tilla, në zgjedhjen e drejt për drejt të kryepresidentit ose presidentes, vërtet s'ka bllokada, po hiqen bllokadat, dikush fiton, por rreziku i koncentrimit të pushteteve te një parti është shumë i madh. Ta zëm në këtë moment. Po zëm mbajmë zgjedhje presidenciale. Unë jam i sigurt që do të fiton te kandidati vetëvendosës, sepse ha shumicën. Dhe çfarë prodhojmë? Prodhojmë sistem i cili i mundson një partijet t'i kap gjitha pushtetet. Kjo nuk është esenca e demokracive parlamentare. Esenca e demokracive parlamentare është balancimi i pushteteve. Ajo që quhet në anglisht check and balance, do të thotë balancimi, baraspeshimi i pushteteve, që një parti të mos koncentrojë gjitha pushtetet. Këtë funksion e ka në këtë moment, në kushtetutën tonë, kvorumi. Mjerisht nuk është kuptu drejt. Është kuptu si në çështje mekanike, si një çështje teknike që po na krijoj ka probleme. Jo, nuk është e vërtet. Nuk krijon probleme kvorumi. Probleme është duke kriju mungesa kompromisit. Edhe mungesa e të kuptuarit drejt të institucionit të kvorumit. E qartë dhe shpjeguar fare mirë, zotri. Zotri Koci, se mbran mend kur e përmendet çështjen e pushtetit, mbran mend Turqia, e cila sot në fakt është kryeqendra e cila ka pritur gjitha shtetet